Pastor, kalon njavët, por duke që mungesa që të shpërit vërdo të këvazinja. Êshtë normale, kur skuadra nuk fiton, skuadra është në pritje për të bëjë një hap dhe nuk merë rezultat, një hap pozitiv dhe nuk merë rezultat, atëre është evidente mungesa që ndryshmërisë. E para punës, kur bëjmë analizën e një ecurie, nuk duhet shohim se çfarë bëjnë skuadrat e tjera. Ne duhet të fokusohemi shumë se çfarë bëjmë ne. Edhe normalisht që gjërat duhet i kishim bërë shumë më mirë sa që bëmë. Nuk duhet të qëndroj shumë në ndeshjen me ekipin e Kastriotit. Sot jemi mbledhur këtu për të pasë çfarë objektiva ka skuadra për ndeshjen tjetër me Partizanin, që luajmë për kupë. Sa siç dihet, skuadra është në të dyja frontet në luftë. Kështu që e vetmja gjë për sa i përket parashikimeve të mia në cilët do të organizohet e neshja me Partizanin, kjo mungesë stabiliteti mund ka fut në disa dilema, se funi e funit ka lojtarë në skuadrë që janë ngarku më shumë se sa tjerët, sidomos kam parasysh tu treshen e mezit fushës, kam parasysh mos stabilitetin në mbrojtje, kur them mos stabilitetin në mbrojtje, dëmtimet e Smailit dhe Taket. Dhe këto gjona na kanë limitizu pak në problemin e freskimit të skuadrës. Problemi është se si do të veprojmë nesër, sepse duke pas parasysh që skuadra përveç nesës nesme, ka dhe një neshë tjetër të rëndësishme në Durrës. Profesor, po se ti restriktimi i atyre që kanë munguar, ndër cilët edhe hake qitet se të tjetë fushë dhe është një kështë i malë që pas mendimi tonë? Në qofë se unë japë një vlerë, një futbolisti, po kapë të kapitenin e skuadrës, Gurisës, për Gurisën në qofë se flasë, ose qofë se flasë për individin, për qëfar dhe cilin do loj individi i cili tjetë bërnda skuadrë, unë nuk është se në vlefsoj lojtarët e tjerë të cilët i kam të gatshëm. Por nga momenti që skuadra me Esinin, Qov dhe me Smailin kishte një farë stabiliteti, unë i fusë me besim komplet lojtarët për të lujtë, por kam parasysh edhe kjo aktivizim i këtyre lojtarëve, çfarë do të na sjellë pas një traume që kanë ato, sepse normalisht traumat që kalojnë lojtarët nuk kanë vetëm traumat e tyre, por kanë dhe problemet fizike të cilat mund t'i lindin mas diskutimit të një 90 minutësh. Ose tek dilemat tuaja janë një pjesë e bish futbollistëve apo është, më themi, ata që kanë luajtur vllaznin ndërvit dhe tash me pakënaqësinë në kuartë me fushën, pjesën defensive si ashtu në kemi në rastë të vendësur, ma kemi mendu ndoshta ndryshoni rështimin apo të kemi në ndryshimin të vitësh? Skuadra është ndërtu për këta rështim. Dhe nuk ndryshoj rështim, për e them që të shi, ta marrin vesh dhe kundështarë tonë. Ne e thjesht duhet të interpretojmë më mirë lojen. Dhe lojtarët të cilët kemi me sfushet duhet jenë shumë më fleksibël përsa i përket mbështetjes, se sulmusve, se nuk është problemi se këtu kanë vetëm sulmusit problem. Kështu që për këtë tjeni të qartë gjithë. Skuadra është ndërtu me këtë rështim, lojtarët mund t'i bëjnë se ka pas neshje që i kanë bë mirë këto gjona, edhe mos t'i shohim neshjen në këtë formë, kur ka fitu skuadra i kanë bën mirë, edhe kur nuk ka marrë rezultat skuadra, i kemi bërë keqë të punë. Ka pas momentet të cilat ne thjesht duhet ishim shumë më të freskët fizikisht dhe freskia fizike tjep dhe freskin mendore. Pozitivit për vllaznin që ndeshja parë që rifinale është në Shkodër? Nuk i
nuk i shoh neshet në këtë formë. Shoh neshet e kupës njësoj si shoh neshet e kampionatit. Kështu që mos diskutojmë problemet sepse qoftë se luajmë me një Partizan tash në këto momente, mos harroni se çka se ç'është thënë për Partizanin para dy javësh, që nuk është në luftë për titull. E kanë deklaruar vetë drejtuesit e Partizanit. Unë ju kam thënë një fjalë që javës tjetër do të flasim ndryshe. Dhe erdhi e vërteta doli që kur bëm lëvizjet në klasifikim, në gjithë drejtimet, afrimet dhe largimet në rënditje, atëherë tashti Partizani ka pretendime të tjera. Dhe ka pretendime edhe për kupë dhe për kampionat. Është më vështirë lufta për kupë dhe kampionat në këtë luhatje? Normal, kur nuk ka siguri një skuadër, kur nuk t'jep një farë sigurie, atëherë më vështirë bëhet, sepse i rritet edhe iniciativa skuadrave tjera. Kështu që në Mosaronit kemi qenë dhe në situata më të këqia. Jo më të këqia, por shumë më të këqia. Dhe situatat e këqia ju i keni parasysh shumë mirë. Situatat e këqia i keni parasysh në ndeshjen me Vlonën, qofë se keni parasysh që luajtëm në kupë këtu, edhe luajtëm 120 minuta në kupë këtu për të eliminuar Vlorën. Gjithashtu, ose Flamurtarin më mirë po e them, se mos na troni me ekip me skuadrën tjetër. Unë jam i kënaqur që lojtarët binden për gabimet që kanë bërë. Për gabimet që kanë bërë dhe çfarë duhet bënë që të rritemi, qoftë si individ, qoftë si skuadër. Vajton tjetë Bosnia në luftë për dy frontet, ku për kampionatet dhe pse ka pasur në vajtë dhe vetën dhe ju thatë se mund të po, i komendimi? Normalisht që mund të vazhdoj. Mund të vazhdoj Bosnia në të dy lojtarët paguan skuadrë, lojtarët janë skuadrë, unë jam skuadrë për të vazhdu luftën. Unë kam thënë që çdo neshje është luftë. Profe, ju shqetësojnë kritikat e tifozëve ndaj jush personalisht, po ndaj ekipit që mos pasë rezultate negative. U mendoj gastronomit, por ndoshta ndaj ekipeve tjera të vogla të konsideruara. Mua nuk më shqetësojnë, përkundërzi, më japin një shtys në të cilën me anë të cilës unë do të bëj më mirë për skuadrën. Nuk bëj mirë për individin këtu, bëj mirë për skuadrën, mos harroni. Edhe në qofë se bëj mirë për skuadrën, bëj mirë dhe për vetën time dhe për lojtarët veçanti, edhe për klubin përgjithësi. Këtu nuk kemi mbështetjen e një individi caktuar. Unë në skuadrë kam pas lojtarë të cilët në momente të caktuame i kanë dhënë skuadrës 100% dhe kur skuadra ka qenë në momente të vështira e kanë zjerë ato skuadrën nga situata. Edhe unë do t'i jap akoma më tepër besim. Qoftë atyne që s'kan lujt, qoftë atyne që kanë lujt në vazhdimësi.